Deputetët të zënë vendet dhe të ndërprisni veprimet e dhunshme, të palejuara nga Rregullorja. Sot pika e tretë, projektligji “Për ratifikimin e Traktatit të Riadit për disenjot dhe të rregulloreve sipas këtij traktati”. Bërë me ligjin nr. 25/2022 “Për mbështetjen dhe zhvillimin e start-up-eve”, të ndryshuar. Pika 11, mocion “Për zhvillimin e debatit për masat e marra nga Shqipëria për luftën me tolerancë zero ndaj krimit të organizuar”. Pika 12... Betohem! Suksese dhe punë të mbarë! Fillojmë me çështjet sipas rendit të ditës. Jap masën e tretë: heqje e të drejtës së fjalës për sot. Zoti Balliu përjashtohet nga seanca e ditës së sotme. Po si ta bëjmë, Albana? Po si bëhet, Albana? Po si? Si, në ç'mënyrë? Në ç'mënyrë? Si, si, Bardhi, si? Si të ikë garda? Okej. Kështu që, hedhim në votim propozimin e kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste për ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim. Ndërpresim diskutimet, kalojmë në votim. Hapet votimi për prezencën. Votoni.